Fillim ishtë dashta ta falenderoj ansamblin Trojet që më nderoj që ta moderoj këtë aktivitet kulturor dhe në emën të shoqatës dhe ansamblit Trojet që ka një emër shumë të bukur, ju përshëndes dhe ju uroj mirëseardhje të gjithëve që jeni këtu. Kisha kërku që me falni që unë të ullëm edhe të flasë për ullë, që nuk mund të rrëgjur titullin e librit me këngët e shekullit Kallkan. Emri Kallkan tregon pafyshmëri, qëndrisë. Ajo për se cilën vargë në librin me pozitë saj, i rri për balë dikujt, bëhet Kallkan, nuk frigohet, forcohet, dhe qëndron e patundër. Që qëndruan si Kallkan, e kur nuk në nështruan gjatë burgosjeve të burave të shtëpis. Këto burgosje lanë gjurëm edhe të një nxënëse, sepse vetëm për këtë ajo ndahet nga shkolla, largohet nga shkolla, largohet nga shoqet e klasës, vetëm e vetëm, për shkak të veprimtarisë adetare që kishte familja e saj. Poezitë e librit të shekullit Kallkan janë përkushtim i poetës për popullin shqiptar që aso kohë ishte i robruar, popull pa liri dhe me një fjalë ishte popull i ndaluar, të ndëruar të pranishë. Për të takuar një sot këtu, nuk është vetëm Iliriana shkaktar. Për këtë falënderim, desha që në kryetarin, Zotin Zeqir Gashi, ta merr fjalën dhe t'i përshëndit të pranim. Nderuar dhe primtar, të qështë skrutarë, përshëndet dhe mërëj, mirë se ardhje në evrin tim dhe në evrin të ansambli Trojet. Me të vërtet, ansambli Trojet është një urë lidhse mes artistëve, krijuesve dhe gjithë krijimtarisë që ne na rrethon. Kjo sa të ndan vetëm shqip fal një aktivisti adetar, një burr i paljasur i cili është Petrit Bityqi, ku kisha dash një duar trokitje më të mirë të unë i uroj autore suksesin dhe vazhdimësi dhe ju të gjithë një pasdite të këndshme. Kaloni bukur. Unë shëndir për mërgatën tonë që je sot këtu. Që i kanë luftuar për lirin dhe qështjen e lirisë Kosovës, antarë të demonstratave të viteve 81, antarë televizjeve ilegale, dhe kështu që mbusha, frim, kisha qefti në dëgjoja ata tjere, se më në parlament këmë në motinë dhe ka bejnë me folë shumë. E po të nga që me folë shumë. Falenderoj dhe herë për fjallin, mi për shëndër gjithve. Unë e ledova librin e Iljarianës, edhe pse Iljarianë nuk e një fjallë, po unë e një fisha familje në Baraljevu, një familje patriotike, një familje që ka donë kontribut, po që është një vizjes tonë. Dhe kështu që ndiva obligim kërsa imi sufi shoqja divizjes ilegale time ta a vini me fata libën dhe si vajzë, si grua, si nën që ka komrejt edhe të libër i saj që i ledzova se aty shkruat vetë titulli këngët e shekullit janë këngët që bërojnë nga zemra një motre tonë nga zemra e një nëne muan aty më të shtrejten luftën për shqërim komtarë dhe për lirin. Kështu që çdo poezije saj që e lexova, ndoshta nuk e lexova shumë se maqesa imja ishin të udhëtu, e shifshja që çdo punë është një burim i shkurt i një vargu patriotik që bëronte nga një nënë, se ajo tani është nënë fëmijëve, mirë po, ndjenjat patriotike ende përcjellen nga gjeneratat e saj, që to të kanë nga shekulli, ndjenjë ditët e sodit, që ajo mendon që me zërin dhe poezinë e saj të përhapë në gjithë popullatën tonë shqiptare.
më stazhjosi shumë, se sa imi jam të shuj. Edhe unë isha dojë që të bëgjoj të fjojë. Du të folish mjaft lidhje me librin, unë vetëm kisha dashur theksoj rolin e nanave, gjysheve, nanave tona, motrave tona, po dhe të vlezërve dhe babalarve gjithve që na rrëthoj ne, po tani ka të kemi të bëjmë pak më shumë me femën, që gjithmonë në shkallot, dhe nuk e ka vendin e duhur, ku duhet tjetë ajo, me gjithë kontributin e saj që ka vërë dhe vazhdojnë të bëjë. Gjenata tana, edhe meshkujt, edhe vajzat janë nga nona tona, dhe do me thani jemi një në atë nivel, por nuk jemi asë jetë gjatë jetës tonë nivellet një, gjithmonë, kjo baraspesh është thyhet. Dhe ajo që më bërë përshtypje në poezi sa mundat të kuptoj, për ashtu si nuk kemi dojë kredit letrarë, por nga jo tjështi ose e njuhja jo në pakët, më bërë përshtypje qasja e poetës. Unë vëllavën e kam po të poet dhe poezia për mua është një melodi e shpirtit, që relakson, që qetson, që paqëson, që lidh njerëz, që lidh krijon mure, po ndasi, po ofërsi edhe bashkim me njerëzit. Pra ti poezit e në ato që shpirti vetë ati poeti ose poete, është në ato reshta që ne i lexojmë. Dhe e për cilë vetë shpirtin e saj, tek ne, dhe ne sikur jetojmë bashkë me të, sikur ndjejmë bashkë me të. Liljana e bënë shumë mirë këta. Më bëri për shtypje, ne dim nga kemi ardhur, dhe mendoj se dhe në këtore thana ne i dim rrugët tona, dhe besoj se ajo është e tresi shka qenë gjithmonë për popullin tonë. Dhe femrat jenë ato që e kanë trasu dhe kanë bashkarisht kemi qenë gjithmonë këta rrugë, dhe isha dashu të jemi gjithmonë. Të respektojmë një tjetrin, nderojmë një tjetrin, të qmojmë një tjetrin, të bashkojmë fuqitë, dhe bashkarisht do të kemi shumë atë për suksese. Unë ju falenderoj dhe jam shumë e kënaqur e gëzuar që jam sot në mesin tuaj. Faleminderit. Tu kemi edhe mediat që duhet personalisht të përshëndes zotin Blerim Shabonin nga Albinfo dhe Skënderin i cili do të bëjë gjirimin e këti aktiviteti. Regjiserin dhe njeriu më të palëllshëm që kam parë në këto vite këtu në Zvicër, fjalën e ka Aleksandër Mojsiu, mërgatës tonë, zoti Adem Kicë. Para se mja fillim të poezia, është një emocion për dy të ullët, mbretnesha e në të mesin të orë, shumë naci, respekt. Për një dhe gjithë. Poetja vjen nga rrethin im, ka Suareka, dhe unë jam nga e rrët. Mesin a gjarë dhe të lumë të penda. Lotë nga shekulli i Balkan, për gjyshën time, thët. Non, ti more dhimbjet tua e o shoma derin qelë. Netet pa gjumë, oj non, ti mora thirjet për djemët dhe vajzen në burme, oj non. Non, veç ti dhe unë në netet e trishta her me lekt, her me hëmë, her pa hëmë. Furtunë, bumullim, e hijet zedë, oj nëmë. Rëtë shtepje sonë, oj nëmë. Një nëmë, e nëmë. Drita nuk sbarte, oj nëmë. Në netet e shekullit Kalkan. Kur sbarte dita, dhimbjet rejgje djeli i bejli. Lotë krua që shërën plagë, nënë. Jetoj me dhimbjet tuaj, nënë, dhe nga njëherë
njohë lotin e vjetër, që sua së tha kuroj nanë. Nanë! Drita e netëve të mija. Dhe doktor Gjevatasoni me bashkëshortën. Këtu në mesin tonë kemi një personalitet të jashtëzakonshëm. Ajo, me prezencën e saj, na ka ndëruar neve. Ka ndëruar, një respektuar, alba. Dhe më thanë, vërtet më bërë të skuqem, sepse në qovë se kemi kontribuar se cili ka bërë pjesën e vetë që i ka takuar, dhe më thanë, si shdo të bënd të të gjdo bia dhe gjdo biri atë dhejut. Kështu që se cili ka pjesën e vetë. Onë vërtet, kur mora aftesën për këte takim, dhe më thanë, për këte promovim, isha shumë e lumtur që po bëhen nga një femër autore, sepse kemi botime për ditë, kemi edhe nga burra të cilat nuk i nënshmojnë, të cilat nuk i nënshmojnë, por edhe femrat janë më pak prezente. Kështu që e mora me kënaqësi këtë ftesë. Mirë po atë më lindi ideja, kështu spontanisht që në këtë mes të ishte edhe Hafshala, është ndinra nga vendimtarët, ishe burgosur që minore, do më thanë, dhe pastaj në pajtimin e gjaqe, pastaj në burg e kështu, do më thanë, dhe duke eftuar havën dhe ajo mu përgjith pozitivisht, me ndova pëse mështë ja taras edhe shoqet nga Kosova, që të bëhi me kompletuar, do më thanë, kjo aktivitet dhe kjo promovim, kështu që të utat nuk duke të reguan me njëherë të gatshme të vinin, po ashtë në mesin e tyres du të harrojmë edhe remzi e limonin, është pjesë e të utave, Pojmë antarën e ansamblit Trojet, Lutra Bytyqi, të na merë një kangë. Kanga quhet Mallëngjimi. Dhe shërizmi për atë dhejmë.
Dua ta falenderoj mikut e në Sabion që sot ashtu në Gradur dhe në veçanti dua ta falenderoj ansamblin Troja që sot në kam bashkuar sot këtu në përorimin e librit e Gjerionës me titlin Kënga e Shekut të Potan. Do t'ju kërkoj falje për vonesën, në Zvicër janë njerëzit të përpikt, unë kam marrë diçka që nuk jam. Ka gjasa në këtë pikë, nuk bëhem as një zvicrane dhe të jem kështu si jem. Unë kam knesin kur shoh shok të përhershëm, të gjithë hershëm, të gjitha. Merë me një këngë, Marisa Mortezi, me këngën Rjedhë në këngë e Ligjerime. Fort po ngroha i djel, edhe frimat në për me misje. I për të, ka ki tjel një kohesime, shprisin shajkut në rakime, edhe pushka i shqiptari tja. Lakëro, o Shqipëria ime, o fisnikja për migu. Rjell një këngë e Ligjerime, bardhë larta dhe flamu. O ku ka si ti, o Shqipëria ime, për migu. Rjell në këngë e Ligjerime, bardhë larta dhe flamu. Oj, po një nëjtësit dhe lahuta ti më mi qonda. I për tjel edhe trimat në për me misje, që ti përve da kizej të pësime, flasin shajkut me gjemime, edhe pisna e shqiptari gje. Brez në brez, o ku ka si ti, o Shqipëri. Shekullit kam kanë, për ndjerje poezisht që lexuesi nuk e lej indiferent. Unë nuk dita përgjetur titull tjetër nga se poezia nëse nuk ngjall emocion, nëse e le lexuesin indiferent, ajo nuk është poezi, po se është vetëm një grumbull fjalësh. Dhe unë këtë nuk e kam gjetur te Ligjeriana, por e kam gjetur poezi që lexuesi nuk e lej indiferent. Pjesëmarrës të nderuara në këtë promovim dhe pjesëmarrës, zonja e zotri, miqë të poezisë, por naturisht edhe miqë të mi. Poeta e nderuar zonja Barali, Ladrovci, unë sot ndjehemi nderuar që para jush do t'i them 2-3 fjalë për përmbledhjen më të re me poezi, këngë të shekullit Kalkan, botim i Art Club Rifat Kuka i Prishtinë, që sot në esolli autoria Ilirjane Baraliu Ladrovci bashkë me ansamblin e respektuar Trojet nga Vinterturi. Unë jam përpjekur që sot ta kryj detyrën time si referues në këtë promovim, si pas rregullave të pashkruara për promovimin. As nuk do ta kritikoj,
As nuk do të lëvdoj për mbledhjen e autorës, por do të bëj një përpjekje që të shpjetoj librin para jush. E ju pasi të lexoni, pastaj vlerësojeni vetë. Derisoj lexoja poezitë e Ilirian Baraliut, Ladrovcit, ndoshta krejt rastësisht duke shkuar po ashtu në një promovim libri, për të cilin kam dëgjuar se edhe ai këtë ditë do të promovohet këtu te ju, si kur filloj të me krijoj përshtypja se Iliriana i ka thyrë kornizat e poezisë që krijohet në Kosovë, duke nxjerr atë nga hermetizmi i saj tipik dhe duke i dhënë përmasat e fjalës së hapur e të kuptueshme për secilin lexues. Vetë titulli për ndërtesë është mjaft indikativ. Këngët e shekullit Kallkan. Ne edhe kur i kemi pasur shekullit Kallkan kemi kënduar, por kur nuk i kemi pasur Kallkanse, gjithmonë Kallkan e përtej Kallkanit, por se gjithmonë kemi gjetur forcë e hapësirë për të thyrë zbutur sa do pak atë Kallkan e për t'ja thënë këngë sa do e dhimshme e me lëtë të këtë qenë. Përmbledhja përbëhet nga 37 poezi, prej të cilat njeriu nuk di çfarë të zgjedh dhe çfarë të lë, nga se secila prej tyre e plotson tjetrën. Paraciti është shqiptar në Zvicër dhe natyrisht ja më përcjell si në Lajshë zgaliu. Nuk po them që e kam mirë po pra. Që mbetem për jetë në shpirtat e tyre. Ilirjana Baraliu ishte vetëm një filloriste e vogël kur e përjetoj prangusin e babajt, Xhaxhajt, e të hallës, edhe vetë u rrapa dyrëve të sigurimit shtetëtor, dhe më vonë, edhe e përjashtuan nga shkolla. Që nuk patën femini, por edhe për gratë, i përfujtuna të familjeve të përskutume, ato edhe ata fëmijë, edhe pse u shpëtuan predhave të armëve, nuk u shpëtuan civilave që mbetën për jetë në shpirtat e tyre. Ilirjana Baraliu ishte vetëm një filloriste e vogël kur vjen nga fshati Bukosh i Therandës dhe që nga fëminia, edhe si nxënëse, edhe si studente, ishte aktive dhe i përcilti gjithë qëka qëka është në rjedhën kombëtare. Ilirjana përfaqësuese dhe shoqëruese në statin diplomatik të Kosovës mbi një dekadë. Asnjë diplomat nuk mund të jetë i suksesshëm nëse nuk e ka shoqëruesen ashtu që e përcjell, e përkrah dhe është jo mbas ti, po baras me të. Është pjesë e asaj historie, pambarësisht shkorave që kemi jetu. Unë edhe një herë ju falenderoj shumë, librin ja kam dediku grave të shtëpisë, se unë si fëmijë më i madh që isha në shtëpi, jam ballafaqu me ato sfida, e ato kanë qenë motiv që çdo herë kanë mbetë vetë në shtëpi. Tash po thamë ashtu se gjitha punët i kanë kryu ato pa u dorëzu asnjëherë. Edhe çdo herë neve na kanë dhënë motiv që ju të mësoni, të vazhdoni, të mos dorëzoheni. Edhe pavarësisht që burrat kanë pas ato sakrificat e veta, këto kanë qenë një sot shumë atran si burrat. Edhe nuk janë dorëzu asnjëherë. Kështu nga shtas është të tepër të përmeni këtu, edhe ajo gjyshja jeme që u listua të, është nipi i madhë i soj, dhe ja fatë mirë që e shoa të emigrejt familjen. Dhe që aj gjdo herë ka qenë pranë neve, ka morë pjesë në gjitha ato, se thamë, sakrifica, ato vërshësësi që i kena posi familje. Shumë falim dhe e fatë mirë, më mërë sot rosti,
falenderoja ta përmeni kështu publikisht, se ke qenë gjithmonë afër nesh. Edhe atë përshërimin atje pasi Smile, edhe pasi Smile është pjesë e poshën e tani se ka orë dhe falenderoj shumë, edhe ajo është pjesë motet që ju të mësoni, të vazhdoni, të mos dorëzoni. Edhe pavarësisht që burrat kanë pas ato sakrificat e veta, këto kanë qenë mistohet shumë atë ranë si burrat. Edhe nuk janë dorëzuar. Përfshin dimensionet shpirtërore gjithat dhe. Për shembull, ne kur thojmë Drenica, kuptojmë që është pjesa më tipike e Kosovës dhe faktikisht për specifiken e Kosovës. Ose kur thojmë Kosova, mendojmë për specifiken e atë dhe që është në fakt gjeografikisht shumë më i madh. Kështu që kisha thënë, mundesh me zgjedh ose blerë Kosova dhe le të jetë atë dhe me specifiken e ti ose merre atë dhe. Desha veç me thënë për këtë si. Hajde din pasha, una e dhe ushtri, i me tonon e i përvesa, i kanë gri. I e tonon e i përvesa, mi kanë gri. Tonon e i përvesa, mi kanë gri, i e jo ma pako, ose dymë dhe të mi, i e jo ma pakën, ose dymë dhe të mi. Hajde din pasha, o more buta, a që zmire dhe timra, more me kërba, a që zmire dhe timra, more me kërba. Dikush tjetër? Urdo Adem. So, aq i shëreqëm, aq i lezeqëm. Bravo. Po t'i shëreqëm. Te atë dhe u edhe Kosova. Në, e kam profesor se di gjegin që të dikun. A u shë këtu? A shkoj? Në 82-3, përgatishën një dronë në Suarek, dërzit interes të Kristof Loqit, komedijës atyre është. Edhe,
e moshna sallën shpjene kulturës gjithmonë, më thirë një komandant i policisë i Driz Gega, të të bjere tekstin me bon cenzurën. Edhe aty në tekst shkruën të një batut, po këthet vlau miti në korç, fjala korç. Hiq e tha fjallën korç, të ashtë po e eki. Qysh me bon, të ashtë po e baja dhe, të amire ki. Edhe e bona më të mëllë. Faleminderit. Ademi me nxjerri pak. Para 3 vitesh gjendja ime ishte mjaft e rëndë shëndetësore. Dhe Ademi me ftoi në një televizion këtu Shqip, ishte përvjetori pavarësisë Republikës Kosovës. Si mësafir. Ishte hira por mas disa viteve që dole para njerëzve dhe para publikut dhe nuk ishte e liht. Por me gjithat disi me pruni se ende që në kam gjallë. Kur e përvëndu me misionin po thëtë apo rrinë dhe pa kemi disa fjallë të shë. Thotë, jemi të mendimit që ti ta merësh ta bosh një emision në këtë televizion. Me besoni, jo që me bëri diçka ajo, sepse shumë qka kanë kaluar, por bindnu që me dha atë shumë forcë, atë shumë mendimoj, që para jush e njerë e falenderoj shumë të madhin Alenkicaj. Mendoj se çdo njeri ka momente kur ka nevoj për dikë. Që kjo hove shala, kjo vërtit ka ndihmua dhe në gjitha kurat, por edhe këtu në Zvicër, kur kemi fol, ka një 2 orë në telefon. Është një simbol vërtit i qëndresës